Filo, filo, filozofat. Ky ti ti boj? E, ku i ve? Qa ka, qa s'ka? Se janë ka ti? Që i çfarë? Si po kalojna? E, bukur. Bukur po diçka sën. Hm. Sën. S'kom përjetu, e jam, e, jam sëmurë këtë javë. Oh. Dhe nuk kam... E, I mshel be burra, i ki po dyqysh. Sen. Sen as se din qa po ndodh, as... Që i mshelt. As nuk bjen me dhënë, u, një me që ku ka interesant për podcast e diçka. E qa? Po jam sot këtë E kom vrejt man që ti kur po del ma shumë po je aktiv tani. Po she ma shumë, po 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 Pse, hajt, po hajt, hajt, zbërthema pak, pse po, pse po dukesh? Ti shku po rrin te shtëpia, aty qysh po shoh që po po mulisesh pak. Po mulis, na? Po, atë që është po mulisesh. Jo, hajt kallzona. Po mulisesh që kjo atë që je pak so pas pak downy. Downy? Po. Ose që Çfarë downy? Po dorona. Downy i thonë edhe të tjerë, man. Që kanë sindromin Down. Mirë e kjo fare. Qashtu po bona tani? Jo, jo, jo. Se mu bo, mu bo ashtu në sauna që në ta rasi shuplake. Edhe ta bëj... Shumë, shumë, që kjo edhe me ato me këtën Ramiz Lladrovcin, shumë ka paralele që kjo. Cila? Edhe ato që He, qa nita more? Ha? Tash ti qeveri e re po po do mu bo? Pse po më shtë më himë politikë? Jo, jo, po shkurt, ekspres kështu. Aha. E, që përmene ekspresin e përshëndesim a, Amer Begollin. E, pas Që ke shkrua? Që na ka zbërthy punën e kafeve. A ke Begolli a Begaj? Begolli. A i sigurt, ha? Po. Se e kom ble e kësa një telefon të lirë, veç për mi lezu komentet. Bravo të kohë. Am, a- Amer Begolli e pat emrin. Edhe tha përmene herë se tha gjithë shkruaj. po, a, Amer Begolli 5103. A fëshe. E shkurta 30% espresso, në gjys 50% espresso, 70 70% espresso, të vogël macchiato e vogël, të madhe, bla, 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 americano espresso me ujë, pa plum, po thot macchiato e madhe pa shkum. Amo ka Në dhe të këtë vogël rast pa plum. Amer Begolli nuk pajtona me ty se macchiato pa shkum është macchiato pa shkum, do që ashtu e porosit. A pa plum është për një me që i kam ma pak tomël. Tash kum harru, ama kum punu në pak në për shanka, në për në për e, kamarier laka e sena, din. Ama ndoshta edhe jam gabim. Për ndryshe, respekt për ty edhe ty të përmenëm. Mos ka bile i pare që po të përmenëm me emën mbi emër, Po. me numra, me Ja, kejt. po, po, kish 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 kri men aty me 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 zbërthy këtë sene. Ama ma me komente kësaj here, jam dek të kesh kejt. Edhe ai a, ka shkru apet, ai a lexoni mirë komentet se nuk jam kon të hongër buk me peanut butter, po veç peanut butter. Ta me në më ato me lukë të e hongër. Mëre, Laurent Hoxhaj, nuk kom mjaltë ata me hongër me lukë. Nëse pi kevi që ty me peanut butter është më më e shëndetshme, se ka shumë proteina. Po, a? Pi marmolladave, E krema. kom provu edhe një koman, e me Nuk është e keqe. e, edition crunchy, a din që i ka alo do të copat kikiriki. A ja. Ja, ma me marmolladë dredhzës, Ja, ma. edhe një gotë tomël, man. Kejt be në rajt, a di që Amo që që nuk me do nuk crunchy thonë, që është, do me duket sikur A si mund- kalamoqi kur t'jetë në përmot. Po, bra. Ose që ka mund kikirika ma. Se se hine ma vetë mutit. Mm. Tani njoni më ka korrigju që për formula që folëm nuk u kon Leclerc që ka fitu në Singapur, po Carlos Sainz, e vërtet, ky është Abo Baba. Po një tjetër koment shumë më ka pëlqyer se problemi është që s'po mi qet kejt, Mhm. ama. Ma ka thy njon, a, po njoni një tekst të kreshës e ki shkru. 3 kila në sofa qënë qëlla gëzofat qëll filozofat. Na gjeti, man. Që kjo na spoilerati. Çka? Që unë jam Lyrical Son e ti MC Kresha, na jena AI. Ku jena te AI, man? Pa të vish për kry dhe një, jam të lyp, po s'ma qet ka be. O, njone e ka përshkru, man e ka vazhdu. Ah, qëra, man. Ledri një. A, kjo është OG. A di që kem, kem të e para, të e Që hinëm fillit ka fundi që... Po për Nejën, nejën, po nejën me, me, me ylla. Po, me yzit. po, shumë ja ka qitë pikën, man. Tani po thot, edhe në qosh është TBA të lu kumor të ronë. Atë, ti s'ki të qyshe përshkru ma ndryshe veç kumor të rona. Bash kështu që. Si, puro të keqe. Nuk ka, në në qenë s'ka sen aty. Si kër klipin Taking Over. A Hold Em, a qysh është një? Hold Em. Hold Em duket. A nashta Hold kje Em. tjetër e se njohëm. Hold Em. Tani po thot, tash Gigi-a, Double G-a, të unë gjitë nalt, mu gjujt me e shtashat, edhe mos ti të dosh mja ka Lambo Noisit. E, Ngadhnimi i bjen gotës shampanjës për vëmendje, ama në vend shampanjës me pas ice tea. Edhe tani e bën intro, introducing atë tipin për film që i keni kriju. Ka qia nonën po fort. Fort ma ka thuj, man. Ja, man. ja ka, ja ka qitë pikën. Edhe për ty, shumë mirë kanë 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 supozu që e, g, e, që nganimi e ka facën që si ti në shtëpi vërtet grue e bukur me njëherë, në fundi e ka shkru tjetri, edhe shtin një la biciklën. Ja, ja, biciklën se lo kërkërën dorë. Ka, kish mujt me qenë, kish mujt me qenë që edhe biciklën e shtin. E shtin gumat, bile, ase për kështu me bom me, me ti prek bërzina ti Gumat tlu. anash me banane, thojnë, vizlloj ma shumë. Me banane, Me banane. edhe me Këta- Coca-Cola, man, thojnë. Këtë, po po këta në të pikë, kom aty në pazar të kjerrëve që shkojshin. Edhe jo se a- jo i- atë që kon man i kon i ke pas dy par njerëz. Ata tipa që e kanë shti kjerrin në pazar të kjerrëve kanë paguar për me shti kjerrin, Për me shita? për me shitën mbrana aty, edhe ata tjerë që kanë nejt jashtë pazarit kjerrëve, ata ke dallavërgjë janë kon. Se edhe ju ka dhimbë dhe që ato Te hymja kanë shit kjerë, po të thua? hymja më në fillim shiqin kjerrë, man. Që të mos blej kjerrë, se ata janë dallavërgjë. Ata që ja lyshin rrotat me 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 Coca-Cola, banane. me banane. Ai tjetri për ballë tynve tu dal në shitje me një farë masti të bananës. Po po, Atë që mos vjen banane. Ekstra për dasht. Masti zi banane. Mos u ndroni për pak. Q. E veti ti boj, veti ti boj. Ani çka ka çka s'ka Çka ke të thonë për qeverinë e re? Jo, kur gjo, veç që po që I po man sikur ata, ata a din ata musafir kur vinë që nuk vinë shpesh, po vinë kështu pak ma rrollë dhe a din që s'ki muhabet me ta, po e kini farmiqësie me ta, e duhesh me nejt me ta, a din pa qare. pa qare, ai ke po zakonisht e kapin politikën man. Edhe zakonisht janë dy parti ndryshme që aty kur kapin. Po thu man edhe në për deka kur mbledhen folin për politika. Po, shumë. I ba aty ma shumë hajgare, boj. Po, Qa të mirë e kanë për Ja, deka, pak, man. Në për deka ata që e presin, Po, ata bojnë hajgare. Ata që presin fillim E, po. E këta mrena këtu që presin këta në kështu musafir që rrinë ulën aty, Ah, ata tani do me bo politika tro. edhe i nxjerrin ato të bastores, man. Dje ma qiti reale, a dini një e stupë të qokon që shtë. Vin ata musafirt me po, kur ti kthehen me bastores, njoni librën në qerap, tjetri në kauç. Qëra man, që si reklama, tash ti mos. Nëse për Kosovë është apet aty pak ma... Këtu për shembull, ose n- në për perëndim, që si lloj reklama mos s'mund me bo ma se të shkyn krejt. Toto Sportin për shembull këta e kanë pas, nuk e di a ekziston hala atëherë o kon Toto Sporti bastore. Jo, s'ekziston, se s'është Jo, s'ka, lejuar, ma, s'ka, po po, s'ka. E këta ka patën bu kogja gat uh, reklam për Toto Sportin. Jo, jo e myti vetën, para në fuka e myt ke vetën se ka hu bastore. A Toto Sportin sponsor, apo kupton? Edhe që aty ndek Toto Sporti sponsor, e këta aty ndek të fol për bastore. Knej atë interesant me këshyr ditë sodi që ato, po knej atë edhe pi bë reklam, po edhe njëkohësisht po kallzon sa e keq është. Po, okej, nëse kanë kallzuar, kanë kallzuar dy anët. Po dhe? Është mirë. Shkoj ai. Që për shembull Vetëm burrat pa muhabet aty në që të që të në Gjermani sa njerëz sa sa ish futbollira i ki që bojnë reklam për Një, Oliver Kahni. edhe Schweinsteiger ka bo Çka për bastore? për bastore. Stuttgarti ka pas një bastore në kështu sponsor në Vin, Winamax, a çka ke ajo? Winamax. Betwin sa u konë te Milani dhe te Reali. Po, Bëvini, po. Ja be man, që me thonë tash, ama në Turki man, është muti inshallah ka të keq aty man. Çka? Turki, Tash me motra nga nisa? për shembull, pi 500 referave, përmi 300 ishin të akuzun për bastore. Bile qaq fleq u bu puna aty që nashta FIFA është këto e kontrollu me qitën pi, pi kampionatit. Po, a? FIFA. Po. Dhe bërllogi ma i madhe, Po, nejse, ko korrupsioni ma i madhe, Nejse, man ata tash të po këshyrin pak me lambut me shurra, po qysh. Farseni. Këtë korrupsion të në vët, ama turqi s'bo me pas refera. Po, Korruptum. FIFA kështu se kështu, po apet jam me mendime që është mirë me dalë një një federatë e dytë. Qysh me dalë? Po s'ndel se këta edhe pse të Monopol. Jo, jo, monopol total është vëlla, bash monopol total. Se të ski po. Edhe po për protestuesa që kishte thonë, edhe për për e, birrën peje e kam pas aty. Kur gjë pësosh aty po po du me thonë që sot sidomos në rrjetet sociale tash ti veç mos po ka naj kompani ose naj diçka që e ka naj farë backgroundi jo të pastët me në reni gjuhën kreatorit ose influencerit e jo ti, jo ashtu, e jo kështu e. I kuptoj do man që për shembull janë do influencere o do influencera që i kanë e, publikun fëmijë man e shef. Mund mund me ditë çfarë publiku të këshyr, ta qet moshën aty. Bleta ti vi me bo tash reklam për bira peja nuk shkon. Nuk shkon. Nuk shkon. As për Bacardi nuk shkon. Ja. Beli valla nuk shkon. Vallahi jo. Edhe pse është Bacardi jam nuk shkon. Po e çato tani e, e çato muj me kuptu man se për në ti fëmijë po do mi shti me ble alkohol a? Ju veç për kallzon që kur të rritesh çfarë alkooli Ta ka. thën kejt, a? Po. Qia. no. Ja, e muj mi kuptu ama për do sena dhe pe teprojnë shumë E, tani. me Atë ma ku po don ti, ti gati nuk nuk ki be kompani ma nëse nëse nuk ki kompani që që të pagun dyqysh me një farë forme. E kam fjalën për këta në perëndim që janë kompani të mëdha e që që nuk janë komplet të paqt. S'ki be ma se gjithkund dikun lidhet me një kompani që dikush lidhet dyqysh që e, atë zyrën qendrore e kanë në Izrael për shembull tani a qysh Izraelin ti ti çka ke kanë pas atë një kësi e, këto që luajnë do liga me futboll man Atë be futboll të vogël që po luajnë me liga që bi kanë A bala ligë. Bala, po, çato. E e ka ka marrë njëri sponsor Coca-Colën. Ama janë dy liga që për çato. Po, njëna njëna o, o ajo ndërkombëtarisht. Njëna po, është ndërkombëtare. Po, edhe Piqué e, e ka një ligë, mos kofsha gabim. Toni Kroos e ka pas një ligë. Çto dhe këta të mëdhajt, Po. pi bojnë do të si liga, edhe në të vogla, më doket futbolli i vogël është. nuk- Futsal, nuk më kem- shumë. Po. e që ato një djalë tani e, për për ligën e vet e ka e ka ardhur Coca-Cola si sponsor, si sponsor gjeneral, u çu një ekip komplet ka dalë man. Me ka Pse? çu se qysh me Coca-Colën. A e din që Coca-Cola është e izraelitëve. Ja, Gaza ata që na unë jam musliman, unë jam për ata. S'pe di be man, a din mi anis ashtu me këshyr, as ti a- as çat kerr që e ka çaj, për shembull, po thom hipotetikisht, si jam Ramiz Lladrovci, për çdo fjalë të ke hipotetikisht, e sa i tha Ermal Panduri. A e di çaj bie se jetoj për për vene pa vene. Ë Ti tash as, as a di mi anis me thonë pas kerrit ton ti s'bën migra se gumat, që ato gumat që prodhon ty për shembull është Hancock, e di që Hancock është lidhur me Izraelit. A din mi anis tash ashtu Po më mana më. Ku ja nise ku kryet. Po veç hajt atë ditë bona unë kishe po bona para masës korrekt, unë po dal pe ligës se Coca-Cola sponsor general, unë si kësi nuk i nuk kontribuoj për ta. Po S'pe di be. sipas teja mos me bukur gjë. Ha? Jo sipas meje, po thom unë atë mos e të prani be që jam. Të çdo sen është i lidht me dikun. Tash ti bota është ashtu, tash ti na po përfitojnë apo kësaj. Pe pe globalizimit që seneve tash Po nejse të tash këshyrin si armë me përdor që ton, më thëmë si armë, po të këshyrin si kritik që me, me juve s'po bashkëpunojnë ama. Po ama dej ku be man, dej ku be çon, a dej ku të konvenon ty? A dej ku, apo kupton? Se tash ti mund mund me thonë garant del dyqysh edhe çajo futsolli që aty te pijen, që është ajo me, me ata gurë të zi që do bëj ke koma këtu e din. O, Çaj garant çaj çaj gumë e zezë prodhohet në Izrael. Ose ku pe di unë, a di veç pe ja fus kështu. E po tash ti, a din ku kryet që kjo? Hajde pe pe hekum Coca-Cola sponsor, pe hekum çat gurin e zi pe qesëm të bardhë. Po hajde po dil ka rrjeta ose shtylla Okej, ose man, okej, që po diçka thu ti. del. A mo di çfarë është është problemi te çto? Kur ke puna e Rusisë që e, e, sulmoi Ukrainën, Po. kejt mujtë më bo me, me ngri me një vend, do me thonë, kejt u bënë kundër Rusisë, edhe kejt janë nisë me bo sanksione kundër Rusisë. Mm -hmm. Për me njerë, atë as kanë veç që puna, kur që mindrën sanksione ja kanë futën. Pse të njëjtën sen nuk mujtë me bo me Izraelin? Se Izraeli e kish Amerikën në dorë. E që kjo tash ti, Edhe Eminemin po drum. këtë kohën E tu poki. këtë kohën moderne që tash që po ka dhe që si far media e thashëm tha njerëz po shohin, më manë s'po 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 rrimë budall, se më thonë, a që atë perëndimi e ka hupën besueshmërinë shumë, shumë e ka hup besueshmërinë. Po Se po, se po mahet me dy faktorë të ndryshme. Rusisë bën, a- do të thonë Rusisë duhet më ja fuzin sanksionet, a atë Izraeli Allah s'pe di. Osh. Këta po mbrohen, po s'është më marrë, s'ku më mbrojt me që kjo. Po dhe Dhe po tani edhe na njerëz jena pak që po ndodhin gaz, është shumë e keq man. Po a din sa herë sa në vende të tjera ndodhin çdo sene në Afrikë, kështu, hiç flit nuk flitin këto sene. O kjo kun, kjo kun veç me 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 kalu vëmendje tjetër kabe? Edhe me shit armë. O botë e pesë shon nga them. Po le Bur, qia bëtha Bushidos, para mënoj, bëtha Bushidos reperit, ka investue me një kompani që prodhon armë, një më e madhe në Gjermani që është. Po. Ka ka marr ka ble aksione që aty. E ka ata- bo pare të forta. Ka bo pare të forta. Se ka shti me ko pare. Po që kjo është tash ti man. A kishe mujt me bo që të më doket e kena pas me qëto njerë? Se di, na Qëto me armë, më doket pa ta vet. A kishe mujt me invest, tu, tu e di ti që që ato a- pish, si aksionar ti po blen aksione me një kompani X, e që ajo kompania X që tash ti shkon të nalt, se ka lufta edhe shesin armë, e ti me përfitu për qasaj, a dikush dek dikun. Që to apet janë nisa ja, din deku lidhet, ani shtin në aksione tjera, po që ato aksionet e tjera, po kja i pronari, nën pronari, i dyti, shkollës tretë, është i lidht shok ngushtë me atë tjetrin, që shet armë e ka kris lufta. Jo, kjo kjo punë e Gush be man, adin, s'po mundesh, le kejt, ose le hiç, po mos ja mos bë kurrgjë, ja bën njëjtë për gjithçka. Problem. Po Nëse botë mirë çka thon ai, babë babë gjë çka që e thon po botë të mirë. fjalët e Bleta TV, Ke edhe për pa të alkohol, fjalën. po unë që e pata fjalën. Man, çfarë tipi je ti kur pin shumë, atë që që bosh lesh. E man unë e kum lon. Po po, mo, po menoj kështu, çfarë tipi je konën? Po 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 të kallzoj pse e kum lon. Qysh u çojshin nesër? Lesh valla. Ama me kok kok dhimbje nuk kom pas gjithë. U e, në varët. E Ju më quj lodh kështu i shka për derdh këtë atë tu flej deri në 2 në 3 ama ë A më kishe me flejt, a? e qëre ma një herë kur njet, një herë veç kom pi tequila. Sa i kom pas, bë 6-17 vjeç aty. Po që atëherë piret tequila? Po që tha se të marra me 30 vjet me pi. e, e pat pas një shok ditëlindjen, bile unë u pa takon të punu aty. Kamarier u konë e shtune, man. U konë, man, një kafiq. Qatë kafiq e ka pas... Ua si kurva be, man, veç u ndrojshin ato, ata pronarët, non stop u ndrojshin. E pat marrë tani një profesor i shkollës. Pat marrë qatë kafiq. Edhe e pat e shtune që shtu, pa të që shoki e, me festu aty, e unë e qëllova ndrem, po s'ka lidhje, që aty ma shumë pesha me ta sa, sa që punojsha. Edhe man, të pita tequila një dyja, trija, leshbe man më kam bua, ma nuk e kom vrej deri kum shku në shtëpi. Po para se me shku në shtëpi ta ka edhe një sen që ka ndodhur aty. Qatë natë pat shumë cek të mirë man. Çka? Ka po, Ta cek, cek. okej. Realizim të madh. Edhe që ky profa man, po që djem dha jena, ja nis aty me fshi, mi fshi ato gjomat e thyme, shishet e kupedione. Tu fshi, e djem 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 djem. Tha pe nali muzikën. A çfarë motu bo. Ej, sot super o kona. ha? Kush po shko për juve, shkoni me marr diçka, me hongër diçka. Qa po doni? Po, prof. Na i burek, be, që do të Burek atëherë 70 cent, man. Edhe Hamburgeri 70 cent. Edhe kjo po thot, tha, po qa po doni, ka një burek, po. Jo, jo, tha bureki. Merrni naj hamburger naj sen. Oh, oh, Atë çka? Atë ka një jogurt jep ja. Ja ka Sot po ja kojmë nonën, nonën, Ai kejt out realitetit. Jo, jo, tha burek, merrni ka një hamburger. A mos e njofsha profesorin? E njef, e njef. E njef, e njef. E njef, e njef. Edhe, kur po shkojnë në shpi, man, qashtu me tekill, e kom, ju më shtri para televizorit dhe se kom kap televizorin hiq, man. Se s'mo dashke televizori. Se i shifsha, man, haluca. Haluca Qa shifsha. hine, a? A din, si më shelsha syt, man, treni, a din këto që janë në para si Luna Park, në para këto që janë asi trena, man, që O, shkojnë sikur shpejt. Ai mim që është ai ai tipi që flen kështu, e për masa duke ju ju që të nina Po, ku man, pja. qashtu, pa sharop, qashtu ma si nasi, nasi trena që janë atë me hyp kështu, mu knaq. Qashtu sajri më shesha sy, qashtu deri sa villa. Dhe kom vill si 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 qen, man. Bash si qen kom vill. E që aty, e, tequila për me njerë, që hera e parë që aty edhe mo kur s'pa ta pi, veç shumë u konë ndjenjë pa lidhje. Që aty po që aty nuk e vrejta, ma vonë, katastrofë, ma edhe mos me guxu njeri me mshel syt, se qashtu më kapke. Deri sa vill, tani qëto e kam që pa vill man s'un flej, du të me shti gishtin. Se e, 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 e kam të gat man. Që era shiku së nderuar. Deri në kthizë Po, më rejnë. edhe- Që bile e qes ka njerë Ja knej. zigla pina pimranit. Edhe e shti gishtin ville, e tani flej si plumb. E të nesërmit? E të nesërmit po në varë, vallë, ta- tash me tequila nuk më kujtohet, është garant u kon keq, ama e, një dy rasë më kanë ndodhur man me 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 çau kon me me vodk. Për çfarë edhe kum lon keq se pesho që veç pe teproj. Po do të thonë veç veç të keqe po ja shoh kur far kur far hajri. Kështu apet birra ja ki kanal na den pin boll. Ajo është e, pa pa Tash u gjyt barës, aty ma ma ma. ma pa ka njëri kontroll. Nesër po çohesh apet. Po. I na kohë, man, e, ku i na kohë më në duplex më duket, a. Se di be. Duple. Mate o kjo, një në Prishtinë e di. I na qu, e, kena shku man, Ma se e krytëm të Venom që aty tani shkon duplex shpejt. Atë, s'ka pas asi atë. Kur shku man, e, e, e kom pas një trip, kur na kon në Shqipni me, me, me të klasës, e, atë farë, kena pas një, një profesor të muzikës, man. Ajo kon i gatë, i zajft i gatë. Edhe kur patëm hinë atë farë diskotekën, e, në Shqipni u kon diskoteka në tokë, me shkollë që i na kon. Ta thon Prishtinë njerë. Këta, këta, për kanë të... E që sa mirë më gënë. Edhe, ajo diskoteka u konë nër tokë, që aty në Shqipni, nër, kështu, në po, si më thonë, si në Po podrum. e di shumë mirë se thonë që aty unë kone. Eh, Shumë mirë e di që aty se po vjen, diskotekë po thuaj. po vjen qaj profa, man, aty me këshyra aty që po knoq me sene, edhe ka klasa jonë, aty terbe, man, disko aty. Edhe që aku nisone, man, i kum lidh ata dosat e mi, kum thonë, "Ej, veç, veç mu përcjellëm çka po bëj. Edhe, man, aty kit po zhosha e kit pijana, fëmijëve, man, aty në kejt lluk të Me shku. dy birra veç e Po dhe lluk kejt. Edhe të shona man e kum pas bry që tash bile mu ka hek pak se kum shtu killa, atëherë kum ai zajft që të brylin që tu man, e kum pas si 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 teshlic man, bash guri kon cakatoj ke spreto kon. A ato këcy aty man, e, unë atina, edhe pse i gat, me qosh në, në kry man që to aty aty be aty që është kërset që to skup edhe një në sekond tert bëhet. A tu këcy be dhe bam atina do kthej shaka këta. E, ai kur e kthej ke kryt man keq ashtu tu bo e ece birin fije kush. Një herë sa kur gjo, dy tri herë man ja nisi me fërku kujt. Me fërku ke kryt man e ndroj venin mo. Aty surrike. Këta u dekën tu kesh kejt. E unë tash ti në Prishtinë që kem, kishe be boj numin. Vo, nuk jam kon man. E që nuk, jam- nuk e kom pas vetën kontroll. Para më qatë qatë stil ja kisha pas nis, se nuk, nuk kujtohet, ai dosit nesër, kitë sanë më ka kallzu që pa ta bo që aty në Prishtinë. Ai tha, ja ke nis me bo, tha, tripin e Shqipërisë. Shqipënisë. Tha, ja ke nis shokin tënd, ai që ku me nime, që tu jena konë, so, 5 vetë jena konë, a katë, tha, Ja po qis. ja ke nis, tha, po ja, dhe, ja nis, tha, Elbasanit, mi jam shumë në kry. Asha s'bo mos baj gara. Pasha zotin bire, ke rjep, ke. E ai tani, Në spital është. Jo, man, ai nervoz me kertina i na kon. Ai nervoz man edhe ka i na kthy ton rrugën man. Tu ma tesh bë, s'ma ka tesh bëthën, po tu më fol mu, ti je mut, ton qatë gjithë ato vjet në shkollë të mesme të kum duru, se kjo ishte shumë ma vonë, apo kupton? Mm. Na shkollën e mesme patëm krye, si me thonë, mas 6 vjet e reunion, a din, ajde na shok, po mbledhëm. E që aty tha, çka s'bir, çka s'ka thonë? A din, me ato bir mos fol. Se qyre, po ta kallzoj ma në detaj. Puna u konë të nesrit, unë, unë sen s'kum dit, të nesrit kum dalë me atë shokin tem që e njoh pi klasës të parë, ma, e përshëndes se po na këshyrke, ja ha zemrën. E, ai me to po dal po edhe kur jena kur jena ul me pi kafe, thash bir thash ata thirrë më ato. Bir ku që po luna? Thash pse? Ja be bir. Pse more? E ke bo O bir, a di që ke bo pro mos baj garë, thash qa kum bo more, tani aja ditu mos ma besu mu që kishe, unë po bona kishe s'pe di. O bir, tha, lesh e ki bo pro, me t'ja ka nis kejt fije për fije më më kallzu. Në qatë moment, man, bash qaj shoki vjen. Vjen që të të na, edhe me dy mena më na fola jo. E thash, qyre, Elbasan. Thash, ky, unë e sen s'moj men. Ti ndesh halo që ashtu qom rrëtë më desh kur mos fol. Veç borxh ta ka me të kallzu, që ky që tash më kallzoj, që ka ndodh, unë doshta me thi me pi kafe, ky tha mos e thet, tha se s'fol ma me ty ai. Unë veç muj me të kërku folje, ti ndesh folu ma lo, desh qom rrëtë veç po të kallzoj që nuk e kum bo. Mirë, jo, ma foli man, ma foli. Po po ma foli, ama tha e ki tepru. O bir thash po se kom bo me qëllim pijan, nuk moj men kur gjë. Qa jo kon hera e parë që kom pas si, që i thojnë blackout, a? Blackout, po. Blackout që s'man men kur gjë, e kisha pas rjebe man, a din, thot njeri një herë, dy, ama ton Se të ka ndodhur që blackout aty? Edhe një herë më ka ndodhur blackout, e që aty e kon, e kon edhe ti. Që aty, po ta lo ti me kallzu si nga pomja e straight Që ma, edhe pi, kom pi që ashtu. A mo kur blackout s'kom pasur. Gjithmonë kom di çka kom bo. Për që ata e kom lonë, man. A mo kur të kom pa ty, në tavolina tuj, të e shku, të ja marrë Coca-Cola-n, edhe të e këthy me shishe. Edhe të i thonë, o fa, veç pak eshkësh, a po doni apo? Ai kish pas gotën. Po, të di, ata që të të Ai to, e fas me me thash, e boni mos veç veç belana është që këtë ashtu. Po dash me shku në shtëpi. Ai njeri kish bo xhekat gati. Mi Ai po po, po, la. Coca-Cola 2 litra. Qa ty man, qa ty sen s'po bojt men. Unë të mru që i të mlyt bole man. Jo, jo. A kur thot nesër, jo, sa s'di. Ja, man. Ka Dy herë që ajo më ka ndodhur, për çata më thonë, mo, nuk pi thë, s'po ma thënë o burrë, se nuk ta thënë kur s'man men kur gjë. Ja, ja, jo, se po po, kom pia mo Mos e çon natën poshtë pa lidhje, as po. mos u prish me shoqëni as kur gjë, as mos anaj të rreme pa lidhje. Në fakt e kisha unë kom se çto man. Nëse edhe pse ka fundi, çto është ka fundi, e kom rënë fije me pi ujë nëpërmjet shumë. Po uji, uji drejton. Uji, uji o i zotit. po nuk pijet. Ti pije, ama prishe me ujë. Se derisa e kam kuptue, ajo pse pjaf me ajo. Po e nesër me të unë është mot. Mm. Atë çat nesër me ditë të unë harroje mo. Po ti ki spitalet marak për vitri, ja? Sa herë më shkue. Unë me 31-in 12-in e thajnë rroj. Me të parin. Spicio, bash të, të atë të e thyje. E me të parin të parin, kanë ora ora 15 mas vundi, u shef të marrin pozicion në spital. Se lesh jo, bash. Që të ka ndodhur një dy tri herë Rena? Po, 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 këtu, deri se... Vitin e ri të e prit natën e parë me familje, natën e dytë në spital. Po, ma dikur edhe nëse, mjekët të ishku nerva, dhe kështu. Në ku shpin do të më dorua, dhe në anë mos na thi bëll, na ma çatë. Edhe, edhe shumë është për kësi, kësi thonë një klishe, më, di që thonë këta të mëdhaj, këta të gjonë, a din, janë për daseni janë shumë shumë të vogël. A din, po do të thonë, po ne se të durojnë, që ata ti e kom bash asë klishe që po çash ti tash edhe pak vjen i far zhvillë o 8 metra, ama qështu plagoset me të për vitrin. E mirë po tani rosh në fije që me ja prish me ujë nëpër nëpër to. Po. A mone tani e vellë edhe ujin, man, s'më rrëke ujë mrena. Po herën e mbramë, kur më pjafë qështu keq, a që atë kom thonë tani mo, ja do na me ndryshu të pimën, ja do na me ndryshu me lon kejt. Ju kom me nej me do dosta, man. Edhe mirë ja nisa, edhe kështu ka da ka dole, s'kam qef me përzije, po si erdh një presnjak, tha hajde për përzina me raki diçka. Po çka u pita dhe unë këshe, po bëj nomin, hajde një herë, hajde dy herë. O man lesh u bona. Bash lesh u bona. Qëta kom qef mi zonë, ma mi pjavë mirë, qëta që shtin. Qëta shtif, sa da, ah. po. Edhe tash qysh isha të netë, të e thyje. Tani problemi është me unë kur pjavna, bona kësi. Qeflisna dhe bona shumë shoqënor, me, me këtë shoqënor që aty. Ja nis mi qof njerëz. Por me ja nis mi qof njerëz, u mshef të nejt me atë tipin në shank, u mshef të nejt me, me shefin në shank, atë shumë shoqënor tani. A kem të nejt të bo muhabet. Mshef të fshi gota në shank, ato në shtëpi. Po, veç veç të mshef të bo diçka. Qysh kesh të nejt, edhe desha që të nesërmit i kom pasën miqt të une për darkë. Yes. Amo, puna e miqve u kom, masi e kom bo që termini me qëta shoqënimi do me pje. A dhe, me këta e patalon një muj ma herë që to dojmi, e tani dikur u po puna e miqve. Tash ti... A, o, s'kom qa bëj. Po, tash unë tash këmy, zë, që termini e ke ditën. Po, Qa me bo? A ne të keme spisho? A ne, ne, po më nona në temën, edhe man që shumë konë, konë ora një e natës, që shto, të nejtën, të nejtën. Veç kur ka ra mend, ping, me që t'i kom nesër. A beso ma që shë shë të bo llaf, diçka të veç kur u çuva. Unë dona me hecën. Ku po shkom ja, tha heca. Ku i mërë të shku ata? Ja heca. Po që po do me hecë, s'kia s'kera, s'kur gjë tash, ndash me marrë një taksi. Edhe ata u më në fluk, edhe s'pas ku shkom nal mo. Edhe hypa taksi dhe pakujta 70 euro. Erdha në shtëpi. Për me që mos ja qenë. Para më erdha në shtëpi të menu me s'me bo mut. E po shkru shtrita man që o e nesër mja s'ka më kone mirë. Se me raki birë, ani asi mo, ase jo birë po Atë që është me, me pak me tequila që i thonë asaj Desperado. Desperado, dhe kështë po pi Desperado. A Corona. Jo Desperado, Desperado. Desperado. Kur u çohet nesër me të man. O, unë e burg, gruja burg. Dhe kur ka po që ashtu. Kur erdhë meq man, Po deshke edhe me përzit mish, a vëtën qysh, grill, ka e shëshëm, mish, që që e ke tokë. Aty, ata kur e ma, kejti unë sari, be sari, edhe një 4-5 herë kom vidh para se me ardhë ata. Ata, a je mirë, është po me mirë, jam, ata hajshin aty, aty kur i shifsh ato hëngër ka qikë, nja. Tash është pyetja man. I ndyra të myt kur Cila- ti je. Wah! Cila është puna më e keqe që ekziston që dush me bu me një si gjendje? O, nuk ka të më kujtu rasti, dhe që di ma Pa më ti pen që shtë nesër me dush me shku në punë. Jo, ba jo. Ajo kur gjo, e, e shtyn dy qysh që janë onë. Ha, jo, jo, Po pa kishi- pa më kuzhinier me punu man. Që ata kishte e menu i mënyra, kur jesh që shto man të myt kejt. Aty ty E di për vitri që të një vëllavë jam u pat pijov, të nesi patën ardhë e, migjallart, i patën përgatit sardinat, man. Luj ke njeri, soni shif ke sardinat, migja jam fol me to. Ai vash më shtu e këshyr në dritë synit, man, as tu mos ni, as kur gjë, se tu, tu luftu me veten, qysh mos me vill sardinat aty në tavolinë që që të këshyr, ha? Që tu e di që ejtë së rreke, ama për me, yndyra, buka, puf, të myt Ah, ke. ja man, atë për çata ma mirë. E di njerë që man u patakon, u patakon një neje serd valloj, bash kështu, patëm pi bari mas si gjoja, edhe u prish plani. Jo, që tash më kujtu. E di që që u konë dyqy situata që hiç s'bëj ke më konë që ashtu. Na konë man e, me dosta në deti. Më ti e, në dhërmia, dhe në këtu një kur s'ka shku kurkush. Po po. Aty vesh greka po, Po, po. kena shku na. Dimitris. Po, Dimitros. E, ta man u ratu man se me autobus dhe sene, printe një shokit, jon konën në Vlorë. Hmm? Edhe kanë thonë që ka të kthehen ata për për Kosovë, vijnë pak me na po. Edhe se safe edhe me tri shumë man. Safe. Edhe na hiç tu mos e dit kur atë qysha tek vijnë ata. Na si kena mrri man, gjitha e rrugë e e, e lasht, e lasht, e la e rrugë e lartë o burr, u furra. E të latët traskapete me në ren, si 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 pak si u ratum. Mole të dhezëm një Mole ta dheshe se që të somi Qesim. pak. O man, tamam be e kena pi, veç kur i ka kërsi këti telefoni. Ej, që sa sa zhdrypën poshtë, a ditë se dhërmia u kon të nalë, do më thonë sa zhdrypën poshtë, do më thonë as 5 minuta veç sa s'kan ardhë. Na man, qashtu taze lesh. sa u patëm bo lesh ke. Po, Ko, Ti ko, ç'është problema man. kur të flas gjendje, se së nona të kish. Po jo be man, po u de, u deshi se shumë i kena respektu, shumë i na kon. të gëzu shumë që ka ardhë mundësia, a din që s'na i kanë prish, na kanë lonë, ata po vinë me na respektu, kanë dashur me na qitë dorë, para mendo. Klasi kejt, po, jo, edhe më kur ti kishin po ju, aaa, ato. Jo mra ata erdhën, po jo, e, na s'kem për buk, ama ata dashtën buk me na qitë, po veç e pitëm ka një. Për buk. Po s'kem për buk, o man, na, na fat tripa, du këshy sa ma shpejt me kry që to. Qa mos me hima me një kafeq të mutit, asi karrikat nalta, shankerica, që që thonë? Karrikat nalta që janë man, drunit, e livritke, e ti tani, para me ti mu kon normal mu kon, a di një herë të livrit, e, e shet shoh konstrukti për shembull edhe zani far pozite që s'livrit po. Po unë e man aty leshke. O, së nuk bëjsha rahat man me qato. Ai dosti Kërë ke po tjetër. të që i kështë. Ai dosti tjetër një por syza vnut, një por në kry man. Edhe të mundu mos me pallitit. Ai tjetri ka pas do syza man dillit, po ki mujt mja qel kapakt. A ditë edhe për me pa normal tani. Ai qashtu me kapak, veç i lujke, herë poshtë, herë nalt man. Llugëve shkojke. U munojshim mos me pa, shumë u kon për mu, u kon situate si kleqme se ti ke E di tjera qysh është. tripa mu koncentru aty me dhonë qere tani njoni man u bo ashtu bash u bo pleqnar. Kështë pe moja ranin këto, aty lema mu, unë po bëj muhabet me këta muhabet prindve. Ke- ke rregull. Po, po, sa herë qel ke gojën, man. Mot e bëj Mot e bëj ke. Me tani, o, jena lo, be, qaj, qaj një kuq, qaj një kuq, o, kanë kuq sytë sen, o, rruga, valla, jena lo, nën tonë, Pa autobus, gjumë, pa pa gjumë. gjumë. Qaj ama nuk o momenti i parë, si kleqë, më kom thonë, ku ku familja, po keq, ku ka, më munu mu bu, serioz. Ja, ma neve na pati një një, një e kena qështu si ti, gjendjen, me edhe hinim në dhomë të ati dostit, me këshy në e filma në e sen, në leshna, vesh kur ka i baba vet, edhe veç sa i kish mjell do kepa, i kish, i kish korr do kepa, s'e di man. Et na ka mojë vajznak për kepa, që të... Qysh mjellët arbagjiki. Tash ti a të interesoj ke ma shumë, a të pengoj ke shumë. Po, jo, Se më- ty për interesim. Interesimi, a sa interesant është puna e arbagjikit. S'bo më tha më koni vogël, unë i tha, s'bo më koni vogël, tha si barot, atë si baruti si ke. O ma kur ka thon barot, unë kënina deksh ato kishe. Ky dosti the ke ha be bab se ky. O jo, nga aty le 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 le. Po atë është më kishte, le vetë shifimin e nonës. Edhe ç'u puna arbaçiki, tha i fal edhe një herë. Ma i, E, i ka po. i fi ati t'ja thy ketën në rrojë, me se më duket u kon ai momenti i tina që shumë ka pas djeni për kep, ama s'ka pas kujna mi kallzu atë A djeni. ka pas prezantim PowerPoint-ave. Po, mi sa se nëzër që atan. E, shëne, At, at lapsin e Bledi Hevziut. veç që aja i mungoj, man. A vesa, kej, aj e ka thy, edhe na e kena thy, e. Po kon shumë, shumë sen i fort. Edhe njerën pat ndodhën qështu, taman e kena dhezë, e kena shukën, më ka thirrë një vlla, hajde, se po mledh me këtë familja, se gruaja shtatzona, s'di çka ka man. Tash ti thash, o, s'jam të mujt, s'jam larg. A, ja, ja, tha mos ma presh. Ja. Ja, tha, lema mos ma presh. O, o, ja, tha mos ma presh. O, man. Shkova që shkova. Po, mi nxi kom netën. Mi nxi, ty kur e pon se veç pështor. Qa ki me nga në diçka? Se nuk bësh rahat, hiç se nuk bësh rahat. E thë, jo, jam emocional. Bash emocional. Po Po shumë po gëzona për ty. Ja, që kjo, që kjo, keq man, që kjo. Për me, du të më konë situata, për që ata, din, nuk bëhet shkere shko, du të më konë situata. Ndreq, Si sa di, po. Du të më mri një farë niveli një jetë, man, që kërqysh nësë marrë situata që me thonë, ku, ku, tash marrë, du në më koncentru, po do të mos me thonë këtë leshja verë, se je, ki përgjegjësi për veti. Atëre, më shef o skuta, jo po të nina, jo po të çek, jo, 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 kjo. A një herë, që kjo në Gjermani pa ndodhën, ma pa dhonën një, një, një mike, një mikesh, bile, Mikesh? ka thonën, qëre tha, e ki qëtë sofat qëto. Sofat, që ka që vogël, man, min, mini u konën. Aja e shkonën, man, hashish i presum. Tha, mere, tha, ma, tha, më nguti mu, tha, me se merë këtë, tha, vish mere gjysën. Tha, se është pak i ronë. Kush? Femna me thonë ty. Femna më thonë, mu, shet, së marrë të më kalzë mu, a, ta marrë, celo, man. Biro, më ka shtina luca i se Man, që aty kom menu që dha shpirt. Dy ditë që në më kthjell, man. Çfarë haluca, man? Të fleqta, man. Atë na se... Të qia, Po, man, atë që të rreke zemra, e tani mendoj që u do më mdal jashtë. të i menu ekstremet e këqia. Kejta tu i menu, man. Atë dy ditë më ka majtën. Dhe me thonë, për më e kom marrë në 10 mbrëmjes, Qa ke ata o burr? se di ma, 10 mbrëmjes e kom marrë, të nesërme tanë ditën, deri në 10 hanes kanë ora 4 mëngjes, të mas një kthjellën hanes. Ku ka kuna e fara e, e barit. Bash Me qato fara. zinet bari. Fara e barit e konë, a që aty kom thonë, mo, në bo, pësha që të sen, mo, qinin në nonë, mo. Veç, edhe u krye, as me hongër, as me pi, as i që kërgjo. Veç me qu piratët. Ku? Nëse se në fillë pak për, për, për këtë temë, se... i- Po, A nëse po vrejet, përgatit po vrejet, po vrejet që na do kanë të ardhur shkruaj. ditët. Amo janë një send isha me cekë, man, që dyqysh ka ndodhur para do ditëve dhe hiç se kena përmenë, man. Hmm. A e ke po, man, qatë boksere shqiptar. E kom po valla ma. E kom po. Po po duhet me këshyrë 2-3 herë me ma se s'po dihet a është për një me a jo. a. Ja, man, se bashu dredh publiki. Ku, man. Çfarë momenti triumfit. Çfarë Ah. momenti i, i, i madh për to. Shkon ta qenë në unë ta bën mot kejt, a vdek kështu, vap. Qa bon për ata që se kanë po? Po fitoj, edhe tash ishke për, se di tash shka shka të boç aty të një poena, ata ku po di ky o gëzu knena, o gëzu knena, edhe që hypin aty në farë trekançe, hypin to, hypin to, dhe dy dok që pak që ato që po bën, edhe hypi hala ma shumë vesh. A mama fletorën Po, në po, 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 veç pak fletore, hypin atë trekançe, edhe do me bo një backflip man. Backflip, ti jetë në gjys, edhe bjembe me shpi. Oh man. Ama nuk dhembe man qa që më doket, se ajo më doket federat be ajo toka e Be, butë O është. nuk është më një apo më dhem, po ai ai Në rastin gjest. mot, po. A ren, I ra, i ra vlera. bash man, atë e bën e mot, atë që shqohet atë bën me kështu. E kështu, okej. Ha! Du kështu, tu lyp ferrin kush ke tu kështu, he? Po kesh. Që tha be i kom urrejt be man. Urzohet dikush, sa din e ka një fatkeqësi edhe e lyp mos po kesh në kush. Po, qysh mos me kesh, o Ivan? Jo Ivan. Qysh mos me kesh? Po po dall. Ja, me, me, spe, a, a thu man, ai e ka që ato të mësume dhe din shumë fort me bovi që ditë si ka dhes, ai ka ardhë, ai fara din ka thonë, qia bro, pe provoj, a, Se ka prit as vetë që fiton, e ku më di që ka ardhur, apo. Ai ka thonë mos e mujta që tën, një backflip ta bëj që të. edhe jeca. Edhe jem bo kingja vet. A thu Ja, man, ma- a e ke pa që na shqiptar kur të rrëzohemi, a me bicikla në kom, a di me na këshym një, mos na pa, mos na ka pa nai kush. Që aty mos ne pa që se. Pse disa kamera të ta. Duhesh me marrë me humor ato man, atë kur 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 të Ka shën qim po. Po dhe unë kisha isha bo se atë ne kisha lujt aty e, këtë farë krimin e kisha bo, atë unë ka ka arrosh si mot, kisha bo krimin, E atë kishmi kisha bo show. sikur sikur Gjyrim Demaj, e kishmi lujt softin. Knej pedalja la tu si brr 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 brr. brr. Ai ka marrë mor, e bira apet e bëj ka. Çumër mos bëj gol. Ja, vallai, që tash ti shumë po bo problem man, ë që kjo që kjo sora që të videot AI. Ja. Shumë janë bo të forta, normal që pi dalloj, çdo edhe dallohen be man, po. E se shtë janë kry 4-50 vjeçarit man. Tash një çu do far do far faqet Facebookit man, më lojtën kejt. Kejt më lojtën. Të qitat në një femën, s'tu kajt atë, po më la burri, më la burri, nuk ka më burra në ditë sotit, më më la veç pse e tradhtova 6 herë. Por nuk ka në rregull kjo, unë tash kum gabu, edhe kështu fol, ka, aty kështu kejt. E nisë mu nervozua. Po man, kur ti këshyrsh 4000 like-a, 2000 komente. Oh. Tu hi aty, bravo i qof kësaj vajze se a neje, kneje. Ku pe te be nonën. Po këta janë ata baballar 40 plus, më se se ja rrok Po, po be man, po pse ti si faqe pe bën që ato? Çka je të dosh me arrit be man? Çiton. Ku që tjetër? Po po be man, po kjo ti që mitskoja të nonës, a verë janë të mi do mitskoja dhe hic pe dika. Pickoja, pickoja. Jo, femë, femë. Ah, që them ke ko, okay. pi. Qëra, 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 qëra. E tash man që po po kthejna pa çasaj. Para më me pas mu mujt me bo çat backflipin që çdohet. A jeti asi tipi që thue, o bravo i koft. A kështu ose thu, ua, po fort e bune, a je asi tipi që thu. Kur gjo, po dhe si, Nice. në po dhe, si Ai mu një kom- njeri që preznat a nuk preznat. Në varet çka man, jo jo ndërsen atë që ti nuk i vlerëson se diçysh tu kam mësu syni menon që po të Qështu është, edhe sigur kur fitosh që i qo dur, dush me bo një backflip. jo ndërsen e ka njerëz të bin sy hiç. Që jo diçka ekstra. Unë e kom Veç kur nuk dhesin. Jo, e kom vrejtë vetë vetje, man, kur ta shoh të një sen që është shumë i fort, a do thonë, o, vetë me vete, më thonë, po, fort e ka bu, e. E në mm, nice, ke. S'ka keq. S'ka keq, atë që kishe, kisha ditë ma mirë. Ata thotin, ata në ata në plazh man që marrojnë asi, asi katedrale me zall man, a vjen, që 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 fiskultura bojnë atë që janë A në. me me i bërë cok shtru me me bazë me man, kek. ata që aty ta ka bo ma mirë se shtëpinë tonë që e kije. Edhe tash i thoj fëmijë, po pa pa. Sok, zall me Mirë pas kaletë ka me bo, bo. mirë pas ka bo. A vetë me të thonë, ko, A- po a- fort e unë- pas unë- ka bo. Unë për shembull çto e kisha bo ma ndryshe, po nejse. Po, që që e hime që aty s'po më pëlqen. Qyre ka gjithë balkon as pas ka shkallë hiç, Po, pa lidh. fa fa po do. Ai që si tipit ja? Ë, në varet prej temës man. Në diku janë do sene për shembull që menoj që i di edhe vetë mirë, më i nati. Që po, në s'kom vakt më hongër me kësi sene, sa atë në këty një sa mirë i kom bo. Këshyra më nën çmu dikon që kishe. Ky pas ka vakt për kësi sene më hongër, në s'kom Po, vakt se. e në çmo dhe po, as pas ka punë tjera kjo. Talent janë në çmu Kisha dikujt. pas, edhe unë e kohë isha hongër me që po, po. Po, sigur do kur ma shkruajshin në koment, ma në shokon kërë. A, a i ndrojna gojle. O man, që ky koment është një një pi, atë që është A i ndrojna gojle. A din, me demek që, këshyra be ti s'pas ki gojle, këshë far video po ban për kje, A, e, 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 e ti o, o mut? Bile bile edhe njëri e kish shkruar tash çto. Ha? Ko po ju shoh juve po e di që s'pas na gojle. Për një me, a? Kështu njëri e kish shkruar. S'pas na po. Se mora si në çmim, kështu që mora si, okay. Nejse e ka menu nashta kështu pozitivisht. Po po, më më që pozitivisht e ka menu po. Se po folëm mrap e marr. Po, çka kishte thonë tash më ndërprejte. Më fal. Pse Aty ndron na gojle, thon. A, po, po dhe me demek, atin që kishe, Fa i ndrojna gojle, ti kurva gojle, aty far gojle kom unë, po far gojle ki o mut. Mos i pas ke vak me hongër me Facebooka, me mi këshyr mu, me... S'pas ke gojle. Po dhe me TikToka, Instagram, me mi këshyr mu videot, edhe në fund me komentu, a i ndrojna gojlet, Nuk pas me ke gojle ty babo. kur njet, kur njet. Ka janë njënën. E, nga dhëm tash ti, uh, janis, apet Big, Bro Big Brother po janis ka apet, ha? A është në farë qatë farë tipi që protestoj ka ju? Po lebe, ma se po t'jap koj nonën një me. Far forat ki lafta. Kush është ai? Unë se kuptoj, as sen s'kuptoj. O, man, ë, qëre, e kam një farë mendim, ka njerë, ja, ja... Veç pak unë- më unë- men. Hajde. Janë do tema, janë do tema që si për shembull që kjo e shoh e tani e vendosi a më intereson që më hi më shumë fill me hulumtue, a s'më intereson që edhe them që e benona, dhe e mora vesh a mo s'po më intereson më shumë. E që ky ke një për me temave kur e pash atë të protestu, e pash se kuptova, fuck it, s'po më intereson. Qëre, une... Ja që s'ka njerë më binë do, do sene në sy edhe që vonë tani e shoh që a për e me qështu ku ka konë, për që ata qështu qështu. E, unë tash ti e kom përmet që disa herë, e, në Facebook, m- pff, 10 vjeta ma shumë, e pa ta mshes, pa ta i, mu do ke, s'është me kohës, e din? Po kur erdh puna mi çel faqet, në këta platforma kum çel, e kum çel shakon kënë, veç në Facebook ju. Sa isha s'ka të kur gjave. Ma e fortë atu ndalë që tash man. Facebook. Facebooki kingi është atë. Mm -hmm. E që aty tani atin po jes ka njerë dhe pi këshyri kontente që po më den nëpër nëpër Facebook. Tani po më dalin do farë emisione që shtu e do do sene pa lidhje, ato zakonisht veç i skipi rati. Po ka njerë po du të më këshyra dhe mos më gjejnë ai sen që më vyn mu si material. Kate man, e, që do 5-6 muajt e fundit, nëse ka ndaj person që u dorë si shpesh në televizor, në për emisione, ose, o- ose sidomos në Klan Kosova, dije që është kandidat për për Big Brother. Që kjo vjet më ka rënë në sy, që janë nisën do persona o pa i njofta ver, tu janë nisi shpesh me donë në televizor. Tu po promocione. Po, që kisha atë mos më thon tani s'pe njefsha që to, që ku kanë Ka Big dojë, Brother. Jo, po. që ishte një, që 6 muaj në televizor del ke. Keq të fore janë të i bo qështu. Tash ti, për që të farë këngëtarin e Hamumit, që ky man është u munu, kejt Unë paragjykoj edhe se guxoj se jena folëm këto, qysh kena qef se kjo është show. Që ky man mos koft skemeri më i madhi, mas Ermal Mamaqit. Që pa të bëjmë Labinot më duket, ha? A është që ky që e ka një kongë e ka. Jo be, ky kënon më duket në përdarsma. Veç jo veç pak. Po, po, po. Duket është produksi asaj kongë pina whisky o me Coca-Cola. Jo, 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 jo. Jo, a? Jo be, s- nuk njoh këngë tina, po nuk e Nëse, di as a ka këngë të vekta, këngë të vekta, më Mos si duket kënon në producent përdar. më duket më shumë një vëmend. Nuk e di. Nuk e di, veç e di që Bollon doket i ka një vjet që shtu që non stop man dene për televizor. E pse po thom skemer man se shumë do, do skena mu doke që pi përgatitin. Ky del aty man e, në qatë farë Kicks Today, e, thot e, mi kanë vjedh paret për shtëpia se i ka marru do villa e së një shit që më doket e tani ky për çata ato kështu me zonë me don televizor atë që veç me kështu mi shi që ato ku be di unë tani del me njonin për lot man ai thot si ke dhon paret si ke dhon kina mu bon gjet ke do fure be të ki lafta be man A të garantoj që kitë skenar u konë. Hajde unë po thi që shtu ti ashtu ti qështu ti shajëm pak tani ndërprejnë me tre gjota e femna. E, jo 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 Jo, jo, jo kësi po. jo, jo me Po kësi që gjuhë, të dasht. Jo kësi gjuhë. Po. E që kjo unë menoj që shumë shumë dalla man, shumë skemer më doket. Qa pije, tash ti atë ke ke të fura atë kishe po dan për të. Ja garant e kanë shkru moti që ka me hi në Big Brother, dhe tash ti kishe s'po marrin e po du me hi gjithë qyshe ku be di unë. Po qa je tu i thonë zonë me hi, burr? Qa? Që më përmend Ermal Mamaqi, me moti s'ka dorë në skenë që njeri, a? E lexova një, një, një lajm shumë të shkurt, veç një titull, që me një par podcast e kish thonë që e, i varfëri e meriton më konë i varfër. Po tash ti hec se besoj çasaj më. Nëse, nëse, po Nashta s'e ka thonë hiç në atë farë konteksti. Këtë atë amo, Po, një me pise nuk është i bu më që farë show, u zhduk që njeri kejt. po më duket filma me Elvanën bëj ke? Po, edhe, Nuk e di. edhe Elvana dhe që shumë i uli nivelin vetes që bëjke filma me to. Gjashtë ditë pa Ermalin u konë interesant. Po, që atëherë ka pas Amo- atë prime-in e vet edhe mo, edhe në- Më ka dalë si si u bo kështu skemer me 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 coaching me sa më ka dalë fort pi ujit. E nuk e di valla, s'pe di pse tash apet Vjet Edhe man, se kur ja dish- kena nis na vjet, që atëherë vesh e, Big Brother ja pat nis më duket, kur ja kena Mhm. nis edhe na me podcast. Po. Një shok fort mu pat në, në tek. Tha pse nuk pi komentoni? Tha komentoni çfarë po ndodh në për Big Brother. O, thash nuk, ko- unë e, e, e urrej atë farë lloj formati. Tash ti nuk nuk Apet Pi thotë, jap ekstra e di jo që jena na i kushit Trash jo, TV platform Big Brother atë po. Ju këshyre tha se atin kanë qef nashta me po që pi analizoni ju. Po i hiç se di. A nashta a nashta jena dhipa edhe e provojna. I hojna fjalët e tona. Jo, për që ha fjalët e mia se kam problem. Ama apet jam kundra asaj që sidomos në këtë verzionin shqiptar që bojna, shumë e luajnë loja të këqija pa lidhje edhe Këtë Po qa jo, esenca be, e kësaj man, Big Brother është që po folën për vendet e jashtme këtu, tash vende perëndimore, esenca që të vësh me kallzu një VIP që është në jetën e përditshme. Jo, be man. Esenca Na që- vesh loj po lujna. A këta në Sh- në Shqipëni edhe në Kosovë e kanë kuptuar diçka ndryshe, unë po luaj lojën kështu. Po ti mos luaj lojë, ti të kallzoj veten që je. Mos ma luaj. Po jo be man se nuk luajnë loj, vetën e kallzojnë. Po, po, vetën e po kallzojnë, ama- mshefën mas asaj na. Po tani ko lojën po aty bojnë luajnë. atë farë gjeste, ku pe di unë, ah, Po, more, de. unë se di që ka hi dikush aty, edhe ka dol më i mirë se që u konën. Pa u fytyrën. Unë e kom pas shumë respekt ma për shembull për Vedatën e Stupcave. Kur ka hi në Big Brother, mu më dyqysh më radhë vetë respekt ndaj tina. Sa u kon atë farë mamote që pati një ketë stupca të tre që henën, Ajo kon shtëpia e ajo Kosovës. kon, ajo kon super. Ajo kon mo. legjendare man. Super Ajo o kon kon super. super. Në me me qefe në këshyre. Të bëheshin show. Me Castro Zizon. me show bësh, një Me ju kënaqsh Big me Mamën. Po, a tash ti se di vetë qysh pe di që pe kallzon vetë veten e duhet me kuptu edhe gjendjen jën. A di kush u kon kush u përlage që aty mante që këtë që po thua e fort u kon? Ajo rezorte e Shqipënisë. Ajo kam nevojë për ty sonte natën DJ! në më gjene DJ! në më gjene DJ A më nuk është Kiss me Rosie one Jo, more jo, Rozana. time. Okej, Rozana Radi. okej. Ah, këto si fëmijë ma në merak e kom pas. E, Vasha zeu po. po. E që ajo unë e vetë një man që u përlage këta kitë bajat ja bëjshin. Po po, dhe se si kanë dhënë Ku platformë. kush se merr ke serioz, Po, ajo s'ka vesh tu dhënë përti, tu kështu mu përlamu. A që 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 man men pi Big Brother të kalum që tash ti. Përveç asaj, Burimin e moj men. okej. Okej. E që të shka? Ja, man, edhe, edhe, edhe e, Gjesti u kon shumë man u kon simpatik. Mu më duket që me të një qasi njeri, me shku dikun në farë tripi, kita then, man. Simpatik Se nuk ka është duka asi shumë provokues. zavraki, man, që Po, së shumë në ze kërkon. provokues u kon, be, man. Hiq bëthalat si rën. Ai për për neje është man loqk. Provokues be u kon. Po, o kom provokus aty, man. Ama po du me thonë që me nejt me to. Që për shembull me marrë tash në Amsterdam. E then me to, po do. As pe di vallai. Ja, man, a e ki. Ja, më doket dikur më nis më ma thi bëthën shumë. a me po me vrejt ai që po ta thi bëthën? Halo ma zi Po po dhe, qa caj të po, se ai tani kur ta shef që je të të nervozue, ai s'nalet hiç mo. Edhe e kisha duru deri në një farë pika, po të edhe as mos më. Është man një qa e, në Shqipni kur u kon man ka marr një salçiçe, e di që është salçiçe? Unë? Po. Po, bustan. Ngadhim, e din që është salçiçe? Bustan. Me çfarë bindje the ka? Po more? Jo, man. Salçiçe. Bustan me man? Jo, be man, sausage. Vjeshle, vjeshle i thojnë ata salçiçe. Bustanit? Shalqin. E ta çka thotë? Sa rruva. Salçiçe. Po salçiçe, po. E bustonit? Shalqin. Salçiçe edhe shalqin. Salçiçe, man, i thojnë. Vjeshle në Shqipni. Garant pej greqishtës, ose italishtës. Are kur thuj, thuj shqip, salçiçe. Që do mi të kejt. E ma shkon e kopin e që si vjeshle, dhe që Kur ti përzit qysh lakona i hup ke konstrukti vetë livritën, ai fa me peron më ala të livrite guxha. Nëse dy i ka, që ka njërë se ti askush nuk ka më. Të ja livrit ti afro te goja. Ai tu lujt, ai në biq me to, ke, se ka ato atë guxhin e të ja pe te goja. Që me, atë, ku ku mos më çumja me me myt njerën. Që me ta pas bo ty, ti ishe që ja kësha hongër salqiqin për një me. A ja kësha ngre E, një seni me të isha me ta thonë që kishe një talent ti. Se, se kisha vrejtë moti, a më shumë fort po të ishe me mitu njerëz më. Jo, be man. Ja, ja, ja. A dit, jo, Pare Rama bone fort atë të. Qëre, a dit që, që interesant që kjo, se e poshtë edhe njërin e ki shkru. Ki shkru Titi Boy, tha, shumë fort pi imiton njerëz. Ama a dit që o fenomeni, se ja nisa me menu. A, për me di, a qysh o puna? Unë tash ti nuk është ma që Përparim Ramën e kom përcjell qysh po fole ta imitoj. Unë o, që fol? Po, a di për çka man? Kur ta shoh dikon që o të e imitu dikon, unë e di me imitu imitatorin, Ama jo Atën. kryesorin. Pa e ke parë kon Te logjikonomia man. Ah, okay. Edhe edhe ato s'un pe kqyri be se s'po kom kohë veç veç këto që po m'dalin në pjesë të shkurta. Okej, okej. E aty kejt po luj man kur po imitojnë. Edhe atë farë Agim Batirën që ka. Nëse Agim Batirin është lehtë me imitu ai. I shumë fort e bon ai. Agim Batiri është shumë e ka shumë është karakteristik ai ajo është atën. Edhe këto, edhe Përparim Ramën ky fort e imitoj ke. E pe ati e kum po më shumë. Ah, okej, okej. Që tu më kam a, unë a, as nuk ju munu atë as me imitu. Ama e ka, e ka një akcent shumë shumë që thotë shumë. E tani më ka më ka rënë në vesh që kishte thon Gerald, çka kishte thon Gerald Butler. Gerald Butler i Prishtinës. E çajo më kish pas ik që po thon ka një pini nuk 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 pi marr me vëmendje se tu i dhon zor me fol, po do të pak më po. se shumë pi jap zor. E po man. Përparim Rama është Gerald Butler i Kosovës ose i porosit në Në AliExpress, në Temua. jo, kështu. A ja ki po mëre fotot, se u desh me hi në Google, kur e qita videon e kalume me ja qit foton thumbnail, hina në Google e shkruajta Përparim Rama, oh man, mi qit këto fotot vjetra. Ho, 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 i keq i shkon, a? Ku, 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 ma. A dhe në sigura si pjesëmarrë si me një, me një grup band teenagera, ama ai që është ma i keq e lojnë të bumjet, man. Na, ma jo, bumjet. Ai që është ma i keq, edhe s'din, s'ka sens muzikës, ai bjen basit, man. instrument më të lehtë se basi s'ki. Ai gitaristi e ka të ni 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 ni. Ky basi po ai dum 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 dum. Edhe bon kështu të bën nomin, ama faktikisht sens është të bën man. Ai edhe mos më kon zvrehet. E, çashtu për pa për parë po. më si basist të tash tash ma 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 më gjuhë basistat man. Nëse unë gjithë kom pas ondër, më kon pjesë e një band, Ondër. Ah. Më kon pjesë e band ama basist. As nuk i punë shumë. Me këshyrë që thejnë ata As nuk nevojitet dhe farë ide kreative për ti se s'pres kërkush kurgjo për ti, man. Jo, be man, me bo mja huq basit, aja kongë shkon për lesh. O, kërkush se vren. Besa që kërkush se vren mja huq basit. A po thu, as atë aux se ka që një po, A njef, a njef gitarista, a njef gitarist njohur, për shembull. Ka gitarista të njohur. Po me emën jo, valla. Unë e si njof me emna. Oh, që, në tash mu s'më bjen. Nejse, gitaristat njohur ka. Ka Ed bateri... Sheeran. Jo, për fat. Ba bateristat njohur ka. A basistat njohur s'ka, man. Po thua, a? I vetmi basist mu që më bjen spontanisht men është ky i Red Hot Chili Peppers. Është ai një farë që kcej kishën bëj këtë aty, ai e vër më shumë për shkak të gjestit. Animator ai. Ai më shumë Ai animator, si po, Në po. Turqi atë që bëjnë gjesë. Bash asi, po, ne. Bash asi. A kështu E që kem të thonë, e ka një farë një farë një farë slengi karakteristik e ka. Kush? Ky përparim Rama, atë që e Ko, po. atë përparimi ke ma, se Po. harrova ka jenë në bas. Edhe tash të pyetja është man, cili është slengi shqiptar apo akcenti shqiptar që ti josh më shumë ti? Për femnave. Okej, faleminderit. Akcenti që më josh të Ferizajt, man. Pse? E fuj me y. Jo, për man, e ki lonë që Ferizaj nuk foli me y ata. Qysh jo, be, man. Jo, për man Drenicak foli me y. Ju. Py, ju, ata folin. I be, man, edhe Ferizajli që të e kanë. Man, o mu që kjo py, ju. Oh, Ata më shumë, o, po, ama jo py, ju. Ja, po, man. Unë me sa e di edhe ata. Mu, mu Gjakovash, ja. Femna Gjakovare, ha? Po, man, se e ka një farë, kur folin që mërë, e ka një farë kanuni, man. Mm. E që ky kanun mu dhe qysh, ku na be? Shumë dhe qysh, Mirë e ki, u valla, man. nënçmon pak, a vden, e tani kur të më nënçmon dikush, tani, jo ma si, ah, mm, Ku e na vete? ku na vete. Mirë A që e për ki. shembull, në gjuhë gjermane, o më joshin këto të, e, të Austrisë, Vjenës që janë. Se ta ata e kanë një farë akcenti Na për nënçmuese. nëjdes mundes në rajnë tu, Po, na po, për po, të e që, që, kalnim, që kjo, koci do një e ka një farë nënçmimin flex që në call kate. Që është edhe me Gjakovës. FC Bayern A që se boj hiç që shumë ja kam inati, që që shumë black, janë këta këta likat Prishtinës, më dhe se A po, Fitore, thua? Po, që të fa fitore. Po kjo nejse, kjo është e zbulume, man. Kjo po du me thonë, adem kjo u bu me, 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 kjo botox e ka pru, man, këto. Po, mo, Se qështu po fol kush i që ka ishte- thonë që me femna fol qështu se mirë, atë në farë O, pe botoxit, o, A, jo, po, po, që ata i dalin, Mirë e ki, mirë e ki. Si gigja. A e ki shyrë orën, man? Po, man, e kena bo një orën edhe kam një pyetje për ty, e. Nuk, pa. Veç inshallah jo asi pyetje ma ku duna me menu. Jo, Shumë. më shumë. Sipas ti e cila është era më e keqe që të pengon më shumë ti? Era ma e keq që më pengon mas shumë ti. Mhm. Ue. Ja, po, definitiv, po, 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 uf. E, e, era gojës, man, ama njerëzve që nuk ki qaq punë me to, edhe të vjen me një farë në Që ka- çmimi. Që kam pi tomën më. Jo, be, jo, jo be, e, që be për shembull, po them, të prishet kerri, vjen ai me ta shlepat. E qaj ma me ta zgat dorën edhe me të hukot në gojë, të balais erë Ti gojën. është vallësh me ta. Po jo be man, po pa shti kur gjon gojë me sabaç ashtu mu çu man. Të e pi një cigare. Po po dani si ke la dhomt, se ki kulturën me i la dhomt, po ah ja me cigare ma mund të bën. Po gjithë e bet që në farë bazë, sa e pe pe mrani çohet. Që të në farë bazë edhe shton, çto njëri kockat kur ka me na shtru më nai çto. Të gu baf ke bëdhe i pari, dil ke pe kjerë i pari vike me të fol. A kishte me qit ballajs me në rend. Te po, të të. Teu. Era gojës, a, mëngjesit. Po po be man, po është është e rëndë se dyqysh edhe mu mu mund më ndodh që në çat kur çona nuk i laj me në rend dhom kur e kam pushim. Atë kur s'kam me punu, kur s'nisa për punë për shembull. Nuk i laj me në rend, po qillitin ashtu. E në çat moment më kur si zilja ose mana e kush, unë e di që i kam dhon palo. Ama shumë man e, e, e maj e maj distancën. A dhe edhe munona munona me fol për toke. Bravo, që mos më shku. Një herë e di që pata ardhur të tri kun të flajtën, që të pata rast në dhomë fjetjes. Që tho kom bravo, fol që tho me një ty, vjet ma ki përmend. Të kom fol me ty. Ton në- jetën. Ton jetën kam ta përmend, që thonë se çështë në fytyrë të pata afrue, ti veç më mhm. Se cilë shë gojë. Asnjëherë se ke qel gojën. Edhe Po, çfarë pa thash se- në fund? Mu dhim ke, mu dhim ke Çfarë shoqënia me thash në hup. fund? Thash, faleminderit shumë që asnjëherë nuk e hape gojën deri tash të të respektoj. Po man shoqënia për mu ka vlerë. Bravo. të kom. Me pas qenë gojën aty. Kishëm met për kur gjë hiç. po. Po lesh po po, s'kate. S'met kur gjë. E për E, ty çfarë është era më e keqe? Kesh e, era më e keq, man, edhe në zakonisht thonë era era coftinës, jo në era të këqija man. A po valla man. Kur të mbledhen krymat në kanë bërlogit. Mu man era, ja, ja, kur gjës, era plakave të njerëz, man. Ja, shyqyr zoti, s'u paska bo vaki kurr. Oh, man. Plakat njerëz. Oh, man, qëre, kom pas një, një rast. Oh, atë si jet, jet, Një rast. jeteka E pa ta që qini veshin, plak një. Atë si jeteka man që veshin kështu. E u kon verë, man. Jetek. Edhe është ka problem që atë ka punu të nditën në atë kuzhinë tash të ku po dione kur ul kështu, tash është me të përballë ulën, si si në tokë, si në tërvesi, s'pe di që konën. Ai i bie si nalë se në ulke në goja, po qysh. Edhe tash të kur ul aty, atë na i daj pi këtu. Drejt në fytyrë, pa po. A tash atë ishte edhe ka pas bëti çorbë. Edhe çorbë me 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 shtern to. Oh man. Dhe më thonë, pjedhit plaka pi ka era e keqe. Familje. A dir man, meriton Po është një farë farë përzime era me omël njerëz. Pas ja qere, rapt. A di kështu pak cim dhe për to. pak biber i zi, a di kështu. Uh, Ky për man, ua, meriton mjekiqi, kur u kon Big Brother në Shqipëri me një farë femnës, di, më dalin shpesh që ajo, e, qështu aty në kom ajo, ai kryt që tu e pështet. Edhe vdoket ma në kamera, edhe e pështet kryt dhe ja bën me kryt kështu. Mm, edhe kur qohet ma në farë fytyre, e bon meriton mjekiqi ma. Unë bash, ah, familjen! Ku! Ka prit gjithçka po që atë një. dinamit bësh man bash. Ajo, ti nuk mundesh me nuk mundesh me një çasti ere pa e dhënë ai far sheje që klujti. Ja, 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 ja. Ja të kce koma, ja diçka marr çon Nuk flok mund, të nuk, nuk mund neutral, më Nuk mundesh me nejt neutral, Ja, ja, man. neutral aty Se- s'është. Truni ta i kejt. Që kjo kom për mu era më e era më e mirë? Era ma e mirë, mu që ma thënë, është man e, benzinit. Benzin. Kur- kur- Ja, ja, dini erë më të mirë që pa të spjegu një shumë fort që të. Mhm. Atë erën që shkon në automat e nxjerr cigaren, e cila. Atë pa qelës, këtë ta qelë aty. Zzz. E thani, ja qenë ato, ja i letër. Ta. Ja, Kejt me ta thënë. Ta thënë kejt. Uf. Era benzin, ja. Kur k- kere kur kallet man. Jo kështu benzinit i pa për, Ja, i, i, benzini i djekt. Ma Era them. më e mirë për mua është një, që që se ndroj me asnjë, era foshnjeve të qafa që të. Bravo. A din kur të njesh në pak foshnje, Po, që vjen një farë ere që të kënaqsh, Kejt atë s'ka- kënaq. S'ka erë më të mirë se që ajo. amo, amo, nëse, nëse e, për shembull e ka në farë kësi, e, që i thonë? Mësë që e vënon për mos mu pik, mos mu ligo. Oh, s'di. Ki, kicilk. Mendil. Mindil? Mendil i më gjatë. Pi thom kicilk. Hajde. Kicilk është ajo për kuzhinë, ma. Po nejse të këtë qafës bebave. Po, kicilk qofës beba. E që ajo man mu, mu mira, mu lak si shpesh pi tumrit dhe mu tërë si shpesh. Era kosi vjen. Po edhe tani hek, ama e në likur, ja ja, as kosi jo, po i vjen era, a din këty dhe man trollek sa të automatit. Po do të Ky- presh. Po dhe tomël i presh atë 100 herë me qatë trollek, se e, e, e fshin atë farë gugjën e shkumës të makiatës. Qashtë era i vjen? Edhe era e dytë më e mirë është që e spjegova javën e kaluar. Teze, se je era non, man. Ha? Era teze, më thëmë. Ta thënë se je era non. Ka kallzu një dos një fore, ja që të vazhdim tek të kish. Tha e vet njoni Ligo rritet edhe ka pas tezën e mirë, tha. Qa ka pas? E ka pas tezën e mirë. Mhm. Edhe ju ka pëlqy gjithë edhe tha, hajde teze, hm, hajde, a po vjen, Tha, çka, hajde, vjen. Tezja e vet, a? Ai tu i thon tezës vet, a vjen ato, ku, hajde të shkojmë të ndon. E këmër e budolla, veç desha me të ngu se kështu qira me të ngu, ta më shikosh. Veç kështu qa, veç kështu qa po thuti. Ku, ky garant, kur kur mbledh bijat, man, aty shkan qef me desh, me desh me nejt një link. E ke gjatë i kam menu që mos më më kurva me tezja, mos me anë. E ke ja bo. Veç që këshyra ku jetu e qu. Se ko gja jetu mu kurva që po desh, që të ka shpia. Edhe era e dytë më e mirë është, e, që atë që e spjegova javën e kaluar. Mm. Benzini djekt, kombinim me dru djekt, A, po. se mo, mjor, era hundër të qysh si tërshise, luj kejta një. Tani kush ishin tërshia me ardhë era konservon edhe hudër pak. Luj kejt. Ja, mu mi kujton tani ato që i kanë thonë për aty veç i ki shpu specat me të mja hik. Ajo në ma nuk u kon për speca më ajo për molla është. Mja hik farat molla. Po a? E tani po të më përdorna për speca. Jo, be mana e për speca u kon. Ja, që për A ti molla. për çka? Se shumë e ajo e hollu kon. Jo, po e hollu, Mollë ma, ose e ne- hin mollë. që- Po thua, Po, ma. a, pa, pa u prisha? Njoni e po që ki shkru koment, e ka Sa pru. që që kryet. Salçiç. Uuu, që kjo ka e forë. Me bu Bostonin mërë që dhe me shkru salçiç. Po. E hojnë kejt, ma. Kur kur se vrej. Kur se vrejnë. Të thotë që këtë teshat Shqipnijës bajka. Veç ata që vizë, po bëdallë. E, e ka përmen, përmen një njoni tha që e ka hongër një ditë mollën si ti. Po. Kitja kish thyj. Ka dha ka dale, rap, rap, Po, rap. po, Zot që shtë hat mollë. Jo, ti si jäger. Thotë ti s'ka ngër mollë kërkosh. Ja, unë kom qef mi prej man si ata vagabondat. A di që e prej kështu mollën keq. A, be sa. Ha, kështu. Pa ta vishë rebelat e hojnë. briska. Si rebelat e hojnë. Ai filmi Denisi man. A Bravo. di që u kon ai me fluk gata. Ai keqi, Shareti. beshareti. Është mollën ai ke. Po. Qasi mana kena pas në bashqe për mos më na hongër kallamoqi, e, qafe mos më na hongër kallamoqin, qasi beshareti. Po, Pas ne bën. pas pare. Pse? Unë do shkoj më shi më çun gjosh më gjatë se lind ke di dhe mi përcjell qafka kush po vjen. Jo, man, me kesë u maru ajo. me kesë u maru. Po kishte thonë edhe diçka po më habite be. Qa ke be, për qa kem të fol? Era. Era. Jo era i strefit, po Ja, okej, nejse s'pe. tash që mu bo mu pordhën mm, në shëndësor. Po, Edhe me të veti kush a u pordha, qa i thua? normal që jo. Nëse, nëse si më por. Mm, Po nëse e por? A nëse e por, po, valla, i thom. Bile, bile, unë jam qaq në qimë që i thom, vlla mos hen se visa u porra, ti din. Jo, më, po, më thojt, edhe nëse a u pordha, po normal, sa po në gjë gjithë më vjen era qështu, a? Ai Që mon- në ki. Po, të t'jap me në që era mje që me pes, be. Si ti boj, i ardhëm fundit, Ej, ishte kënaqësi si gjithmonë. po, mos po foli besi shumë po më duket. Ja, ja. Shihmi Në një javën Amsterdam. tjetër. Shikues të nderuar, epizoda e radhës është në Po mundohemi me bu në Po, Amsterdam. na tash ti po thojna që në Amsterdam kena me xhiru e, epizodën e ardhshëm. Po qysh qysh jena lezetov, po më duket me shlajfit, haj ty bën e Ta bof shumë. shkymi tash. Po shpresojnë që do të i majmë fjalë. Po, kështu që e, deri atëherë mirë mbeçi. Ke, Natën e mirë me Resul Sinanin. me Resul Sinani, çdo. Hajde. Hajde. Mos levret. Jo, hiç më tani. Unë ta mshoj ty. Çto po rri? Ja, po çfarë s'ka mirë. Po ti lëshu Ja. më shumë. E dita gjithë Shpia fort. fort është hajde. Ciao, piace. Qka po dojm, na po thojm E qka stojna s'thojm Edhe me na shonju dojm.